Mendoj se për momentin, unë gjindem në Zvicër, edhe i kam pension në Zvicër, por mu nuk lunë shumë roli jetesa, kupton? Ma shumë mu më brengos situata, popullata si jeton, edhe ne, si du më thonë se shkojmë, vejmë, gjdo herë në shumë mungesa, nuk ka përparsim, ma pa thunë pëse i ki rinia, por rinia lip jetë matë mirë, lip kushtë matë mira, ma vësi që shumë korupcioni është, mos i folim ato gjonjet, është në nivel shumë nalt, edhe çdo kush që qënë me imbu gjepët e vetë ato gjënë në kryesi, ose në parlament, ose pa marë parasish, gjikat, ose mjekat, ose policia, kupton, që të bon një damtej, e pagon, edhe të vazhdojnë mund të bosh prap njajtet gabime, apo në asë kush merë përgjithsi, për atë gjikam, ndë gjikam, deri sa dukun dhe një jetë matë mirë edhe mund t'i përbaloj ato gjënjet, edhe asë kush nuk i thot e ndalu. E unë të thëmë një gjatë qeter se si mbas provojës teme në Zvicër, jënë gjënjet kresore, bazat e shtetë jënë pagujtëm, si për shembul gjikata, policia, profesorët, arsimtarët, mjekët, kupton, këto i ka pagujt shtetë që të smut të korruptësh, të se një thash një policit e 900 euro ose franga, për shembul, ma hek dënimin, ata i nuk i shkon. Dhe më thënë edhe këto dhëtë se këto jese bazat pagujtme edhe askush nuk të korruptohat. Po edhin, këto i të vazhdau në atë aspekt, se di se shumë e shumë si të shprehem, kupton, për mu, për një, du të thëmë, me një dhimbje e ndaj se këtë, edhe nuk ka kur një feja përmisimi për momentin, thëmë që me të vërtet diçka po bëhet. Është mjerim për këtë vendin, unë e kam vendlingje, në atë jetë unë i kam fëmijit, krejtë në Zvicër, fëmijit e fëmijit, ndoshtë të dovejnë, vetëm me shikju se si shko situata, ma fëmijit e fëmijit nuk besoj. Edhe shashtu jemi të i hupë në fëmijit e fëmijit, jemi të i hupë edhe generatët, me ka nuk besoj se duke thejen ma, si që jo të shku momenti. Në të ardhme nga pritni se do bëhet ma mirë. Të ju thashe në pak para, ne shumë, nuk shumë ndryshime, kupton, ne shumë vetëm mungesa, shkojmë edhe vim. Si që më thatë për para, një pikje më më vend, më thatë mu, si akën kohë për para se une i ka jëmë do, dhe më thanë se në moshë, kam 66 vjetë. Ko që Kustavisë, une, më më keqë kuptuje të ku se nuk du e din të hinat aspektin, e din si akën Jugoslavia, ose si është kohë tashme, kur më që egzistën këtë shtetët e ndampi ex-Jugoslavisë. Atëherë, dë shkujmë basë ekonomike, nuk shkujmë basë politike, në basë ekonomike kemi qenë shumë më mirë. Kanë egzistu ju, kromi, teteksi, në metali, betoni, si këtë dhe kjo e ndramare e lukurë, si këtë shumë lukurë. Dhe me thënë se 80% e populatës kanë punu. Edhe që akën ma e mirë, edhe fushata a punu u krejtë. Veshtë e prepune, unë për shembol, marë shembol në vitin temë, veshtë e prepune, punojshë të toakët e krejtë, të ashtë toakët së punonë atë asë kushiqë. A toakët ma e mirë, që toakët që është e rrethet të toë, si këtë kjo pologu, është një tokë që ka prodhim. Unë e majmentë si atërë, në tre herë në vjetë këne marë prodhim. Këne marë grunë, këne parë misë të tazë, misën për kafshët, po plus mbilëshin edhe lakra. Dhe më thënë se e punojshë këto akën edhe kishë njërzit ishën lëvizje ma tepër. Ata që është shumë në mënirë të keqë që një zinë se si të thëmë. Gjdo kund edhe, une nuk e fajsoj vetëm shtetin, po shtetin jemi ne gjithë populli këtu. E fejsoj edhe njërëzit nuk kanë sielje, edukat, nuk bënë kush qka donë. Edhe asë një feja përgjithsije s'merë asë kush përkërgjohë, asë kush s'ka donë. Ndanët mi distrugës, edukate, dobët fugën lome, ka mos se në realitet shtetis të një vendohë, si cili njëri policë më bazë vete. Ne vetë do qemi policë i vitit tonë, të vetë do të shohë se një gjohë gjë e keqë, gjohë e merë. Pse e mba gjohën e keqë, merë gjohën e mirë, ofendimet pa masë. Edhe do thëmë se për momente nuk shohëm këni fjarët më rejo. Ne atë gjirën në moshë ne dovim për sëri se ne kemi dhe një investimi, kemi dhe në gjirësën tonë këtu, jemi mundu, amë në generatët e rejtë, me thëmë fëmijit, ndashtë amë fëmijit e fëmijit zbesoj. Si që shihë një ju vetë, populatë e vetën po largohet për vendinjës, gjdo ditë, ma shumë, edhe është një gjohë që nuk ka perspektive dhe armëri, po isha Allah në tarmen, ndashtë do kese diqka, mu që ujpujmë shpresët, se pa shpresa s'ka dhe jetë. Shpresa vdese fundë. Atërë unë një përshëndes, të shqe gjatë me dhe isha Allah bëhet ma mirë. Shpresojmë, ha? Ponëm gjithë zbashku, edhe zbashku hezim për para. Falemderit shumë. Zotë ishë për bleftë, për të mirë.